Miq, gjithë ata që e keni përcjell pjesën e parë të emisionit, e keni pa një rrëfim shumë të dhimbshëm. 35 vite nuk e ka pa nënën e vet. Mas 35 viteve bjen në kontakt me nënën e tij biologjike dhe është momenti kur ishte duke tregu se si takohen. Është me ne sonte Nazmi Zekiqi. Nazmi, a u mërzita? Ja. E letë me u pa të Bill Clintoni. Po. Ka telefonin dorë për kiametit? Telefonin dorë për kiametit edhe o kam. Edhe atë e thash edhe që kem ndodhur që nuk po ditash kur del edhe kur del. Unë aty kisha net ashtu shurt me neta, dhe sot del. Mas një orë ashtu që neta aty, përshka që isha dol vetë para kohë edhe erë. Një sahat po preti? Një sahat unë aty të bëj. Tute se e ki gabu sahatin? Diçka ashtet po edhe vullneti i madh. Vullneti i madh, mërzia dhe gëzimi, kisha edhe gëzim edhe mërzi. Kur peshat të ardh, gjithmonë kanë thonë në për televizionin ndryshme kur i kum pa kësaj emisione, thonë se cilët borku bespraptë edhe duket që po ecë për mas. Mu më duket që po ecë për mas. Nuk më vjen përpara. Edhe ajo veke. Ti e pa për larga. Ti e pa për larga. Të ka pasur sa më fuat me matë Bill Clintoni. Edhe kur afru shumë gat, e ka pa vesh një herë për qofë edhe tha po shkojna me një kafeteria të është mas ofërve që për me pas mund me bo besed, me qenë se na ishëm pajtu vetëm 20 minuta mas shumëti, 15 dhe 20 minuta se s'ka kohë ma shumë. Çka nive në ato momente? Përveç që të dok që të largu? Në ato momente e nisha vetën se nuk jam për kajq. Se isha që po buhet asa, 100 vjetë veshë më doke se veç ajo po jetë, edhe më doke si një hyri, një diçka shumë e mirë po vjen. Edhe ollëm ja nisë me bisedu. Edhe gjithë të në kohë ma moj ke dorë. Edhe më qërke, veç non-stop më qërke veç në sy. Edhe unë i ka dhesha për familjen teme, qyshe më rrejit. Unë kësha qëllimi me ajek mërzina sajna. Mërzina edhe vdekjes motës, për edhe mërzin teme që mi të regu që një mirë. Ajo e vrejt edhe aty që nuk ish aktakuz, nuk akuzeshëm për këgjë. Në thonë ti vish ke dash me taku, jo pse më ki qumë, duhet tuja, po ti rrit mirë. Ashtu të ato kisha qëllimin. Edhe se janis ka jo diçka me furt për ato punë, unë e veç kesha. Dhe është ajo si mol për ato, ajo mol veç me të punë. Edhe i mesha ajerë. Si të të në tjerë, që kanë që mi mol ajerë në unës. I mesha ajerë edhe besedum shumë, e lam 15 dhe 20 minuta valan, netëm 2 orë. 2 orë? 2 orë, i kish pas... E theshin telefon, po nuk u lajmë se ishte edhe me një tafër me të vetin, nuk e lajmë reke. 2 orë, s'më ke më ndo. S'më ke më nalë të pi cigare edhe të bisedu me mu. Edhe, ajo me e madhe që mbrejke mu, pse mu kallë telefoni, ka shku zotit që mësë me pasë në fotografimet. Mësë me pasë fotografimet? Mësë me pasë fotografimet në më. Ato ajo mbrejke mas shumë ti. I që qa pi që veti, pse si mëna 2 telefona me veti? Fëmija për i bojnë 2 edhe pa pas nevojë në këmë e taku në unën, përse me në unë e që ndohë dhe. Netëm mu dajtëm aty mena në kafeq, pëse është kafeq, si kafeteria thje, si ambëltore, për shkak që kur dolem jashtë mësë për na shet dikush. Se këta në Prishtinë deshin të tonë që e ka një gjallë edhe na po gjona shumë, njoni me tjetër. Na shumë i na njoni si tjetëri. Atëre vendosëm që aja me dole por, aja me dole për masë edhe nonën e kondër me ecën. Edhe ashtu ndodhi. Qysh u dati, qysh... Kujtë, e po qafa shumë, një dëshirë s'ma plecoj aty. Një dëshirë s'ta plecoj? S'ma plecoj aty. Çfarë dëshira? Dëshira e me ishte një dëguj aty një agentari, e luta me blej 5 lishin, që ka një simbol shumë të madhë. Tha çfarë simboli ka? E ka simbolin që i ki 5.000. Edhe i thash kështu, po ta blej, me një kësht, se që kështë të shpija, mja fol motrës dytë. Motrës tonë që... Qike sajna të dytës. Edhe ja pa sajna. Mas 20 vjetë, së në mendoj që 20 vjetë rënë. Mas 20 vjetë, kur ti desës, më shë me thonë atë fjallë, kur adin, po, atërë unë i të regoj motrës për ty. Po, njëherë për njerë, një nga kështë adin, veç mere këta që në ditën e po, që të takojsh motrën falja. 5 lishin. Nuk dhe ke. Hadi, mamë. Po, se shumë ofë ishëm asonë në dyqonin. Unë vëqë ato kësha qef me bu. Mje. Edhe tha, jo, tha, nuk u zoj, nuk muna, tha, se mund me ma qitë pyqen ku ka erke. Ma bre ma merre, stot ekipi meje. Një parfemi e kështë bli dafinës.
Aty u ndajtëm edhe me të dyqy si zhik njetë. Shkova në shpe, të shtunën të ditë në nesët ishtë treg këtu në Prishtinë, me qenë se që një Mitrovic. Erdha, 5 thirë heq, erdha këtu në Prishtinë. Edhe 5 thirë thash mama, bërë me dalë me ta. Dhe jo, tha se sot më shelet e po mjek. Këtu ka ma shumë se sa duhet mësafir të tafë. Lypet nesër më në tjellë i herë. Po, dhe një herë, së më shamë dëru. Tash e veç orëqën emocionet për në unë. Mu ishëm i kontrolu vetën, atë se që mund është, masit ka thonë, mund është mi prish në e punë. Po, a to në, desha në veç e rrusha, veç në kjo. Aja thë ke jo, për mu kënë jo. Nuk, edhe, ko edhe këtë në Prishtinë, në thia telefonë, me provu, pëse jo? E provova, tha jo, tha nuk muna, me talë, tha se kam shumë mësafir. Po tha të martën, ko me shku për Macedoni, nëse donë hadem në mu. Qysh? Me atë të bësë. A shkë ke Macedoninë shpet vetë, o këtheke, dhe ma se më shërke, po mi o këtheke në shpet të familje vetë, dhe tha, po jo me mu me autobus. O, këzova shumë. Qysh me autobus, më të marrë me veti me të shunë shpeja tja, qysh? Me autobus me shku në me të bashkë deri në Shkup, Aha, edhe deri në Shkup. autobus në me bu ma vetë. Me shfridzu që atë Me kohë. shfridzu atë kohë, ajo ku shumë e mirë për neve. Edhe në qona, po, thash që kjo, me të shpirita, edhe atër e nëzira, edhe në biletat të për të për vetë, e pita të stacion autobus, mena në autobus. Se deshim Llaznia dhe këta gjelte motës me për cilë, atër se nuk dëshim me na jetu, se shumë përgjojnë. Isha ajo e rrezik. Edhe hina në autobus mena, kur hinë edhe ajo, për jabë një gju, ku shike e vetë, hajde ullu me mu. Ta jo, tha se e me gjallë një hollës tem. Për me mu, tha shumë për të përgjojnë, tha po, tha, gjallë një hollës. E tha aty autobus të në kohë. Aty kisha pata mundësi edhe me i bo fotografi. Ki bo fotografi me nonën. Aty i buna fotografit një, me thonë, një 10 fotografi, edhe i ka dësha fotografit e thmive të misës kështë që shisheja. A telefoni më kallë, këtë tjetëri, e i këtë këtë thmit u gëzëke edhe jo. Edhe u gëzëke që e më rritë ma mirë, edhe e shke që në interesi jam ndaj të gjithve, ishë zero, ku që nuk isha neve që kisha dëshirën në nënët. Aty e qita fotografi shumë, e qita edhe dorën. E dorën, e qita me një nëzë, nuk di pse. Pas të ushin e qita, dorën edhe shumë fotografive në jo. E që aty në të bë. Shkum, pasë të problem, kofi, so zëgat ke problemi, veç ma mirë për neve. Na o gëzaj shumë. Kishë problem diku shtetër, po na aty në të bëzë. Me zgat rruga. Me zgat Tu rruga. dash me shfridzu çdo sekond. Sekondat ishin shumë, mu me do ke 1 orë, 1 minutë. Në unë, nuk më isha me që, aja gjithë mund e refeke ato. Që shumë ka, A lypshit në zgjidhje për në të ardhmen apo Ja. veç zhide e vetë me konë për ta, men, o konë veç me pas kontakt, që shë mundët ajo, veç që shë mundë anë. So në mundë gjithë. Unë e kisha drejtën në nonës teme. Kësojna që më ka rritë, onës. Ona ma bëjke, kur du shti me tërkonin ti e ki klirë. Se normal, se edhe kjo më konë, mësë me dashtë edhe mësë kisha mujtë. normal e prish edhe jetën Edhe tonë prishet, këtu, ja, po. unë kisha nu me onën 35 vjetë, ashtë sot dërnoj, 39 vjetë, i kaja 70 vjetë, po nuk vjen konsiderim. Kjo e ka qitë obligim të vetit, kjo nuk e ka linë fëmi. E ka marrë një obligim, e ka rritë një fëmi, e me ja kështu shpinë në plauka, nuk vjen. Ti jeton hala me. Unë jetoj hala me të, është një gjuhë shumë e mirë, është një gjuhë që të ka dhënë realitetin direkt. Unë gjithë, valën ndryshojsha 17 shkurt, se anë është e linë në 16 shkurt. Unë gjithë mendojsha ma ka ndru dota. Dhe i kanë afru dota, ata diçka kanë bu. Të porën pyetja pa të bu moment, mama, ma kanë ndru dota, një tha jo, tha 17 shkurt. Me 17 shkurt, do më thonë dota nuk Dota tu ka, kon- me ato letra që Me ato leta që akon, Që shekoni regjistrun? që shumë kone regjizum, nemën, Po, emën im kon Alosh Goshi. pse Alush Gashi? Alosh, arsyeja pse Alosh Goshi, se baba biologjik e ka emrin Ali. Edhe atëre, këta kanë gjitë emrin Alosh, në helbet më spëndrona i menjën, edhe në edhe, Me pra, pas, po. qëto. Nuk e kom ditën e, Edhe mbi emrin e ati. jo, a i s'ka në shku këtë. A i s'ka në shkru këgjo, okej. Alosh Goshi, emrin e dojve. Po, nonës. dajve, okej. Edhe unë nuk e dita këtë punë, po para një 3-4 vjetë shkova me ndirë këto letin eftimin, certifikatën e lindjes. Po, Më tha, nuk e regjistrum këtë. Ta që se më regjistrum. E kisha letin eftimin e Gustavis, pasoshin e Gustavis, letin eftimin në rëmikët, tash, që pa menon të se më regjistrum. Edhe mërë ke kështu një fazoj, apet të kësi. Ta shkanë ginekologji, ose në qendrën sociale, tha merë një letër, tha që e lindën. Mirë. Shkova atje që shëpatën në spital, në ginekologji, shkova aty, e lypa me Halime Zeki, që se thash mësë jam i 3 ditësh, ka mujtë më konë emni i nonës. po, kësoj më na registru, çamkarri. po, nemët nonës jenë. Po, Halime Zeki që nuk del kuqë. Thash, hajtë, Turkan Goshi.
Atëre, dol. Dul me emën të nonës. Po, dol e mora. Ta shkova aty. Kur shkova në komunë edhe njëherë, atëre vetëtun edhe ata se këshin pos një farë pjesë të shtesë. Një pjesë shtesë e këshin pos. Edhe ajo, e vërtet, ai që jam... Aty shkruan që preja Lushgashi, ky Ky bëhet buhet Nazmi Zekici. Pej Turkonit kthehet në Recep Halime Zekici, atë çuj ket një fa pjesë ka që mollë. Edhe ajo prek ka njerëz që mos e preksëm në këtë punë e di, atë nisëm tani ty. Do më ta kallëzova alë një histori që u flit, unë kum kujtov se veç këta knena ka baba e din, po edhe këta ka dojtë e dishin. Në moshën 3 vjeçare, unë na Mitrovicalit e kena pas përshin Gjergj, i na shku gjithë, ose në Zveçan është pjesë e Mitrovicave tash është komunë veti, ose dolëm së dalla aty e kena një pjesë, dolëm edhe festojna. Gjakove ka një dalin Qavrat, për të 9-ën e ditës dalin Tyrbelez, në Prizren shkojnë. E mirë. Edhe në nona e baba e ogja e këta këtë morë me vetë edhe shkojnë aty. Tu e lu hupi jone. Hupi. Edhe në qatë kohë ka banu dhe tezja. Mitrovic, ka tezja për nonës biologjike. Hupi. Edhe kur del ona me mlyp, mshe. E kësha ullë, dojës më prenë. Që? Dojës më prenë, e kësha ullë edhe e shë ona më afru, ata kanë ditë, e kanë gjoftë, guja dojës ka qëllu aty kur rreth adaptime, edhe ona të rjekët, edhe qënë qikën e ogjës, Fatmiren. Thotë, shko Fatmire me rreth Nazmin. Se ullë që atje, e s'ti galëzën këshën ata. Edhe unë të lu me dojën të. Me thmitë të tina, ose me ta. Edhe merrin mu më bingë, sa dhe edhe ona, sa të hati po qohëm, se s'po me najta diqka, edhe qohëm. Të dojnë pjesë dojnës, takuet me gjunë e dojës edhe me dojnë e me këta. E aty s'ka pos ka largohet. Edhe qika ogjës me mu për para, edhe vetë guja dojës, atë, Halime, ku e ki djallin, atë më ka mojtë vjera në shpi. Sot e pranon ajo, atë e ka nalë vjera në shpi, një nalë pa ta, e nejtë pak ma shti. Dhe më thonë, moshën 3 vjeçare një komunë dojës të më prej. Ka së që njeta, është shumë interesant. Kthehem të Shkupi, më rritën Shkup. Rritën Shkup. Ishte duke udhëtu bashkë në autobus. Po. Aty bënëm shumë mohabet. Bënëm mohabet edhe për familjen e saj, për fëmijët. Nuk e kesh atë mundësi, nuk e kesh atë liri për mi të rregu fëmijëve. Pse? Po ishte mentaliteti. Në të rrethinën e ty më veshtë ashtu. Ata ishin shumë atë shkollum se na, po menoj. Po ishin me mentalitet ma përmasë. Ata shë ndikoj ke feja të ta, ndikon diqka në atë rrethinë, nuk e di, nëse nuk po shë mirë. Nështë në qytetet vogla dhe... Qytetet vogla është edhe si zakonisht, Prishtina me Mitrovic ka dallim me këtë mentalitet, edhe ajo nuk e prefere nuk ish pas mundësi qysh, me të regu thmive, nuk jam qatë shumë i ofër, po menoj adin që mi thonë në të shëtësh, për me qenë se që buri, edhe vjerë e dikë këtë. Edhe me siguri edhe kuanata ta, po kjo punë nuk u bisedu me familje këtë hapt. Edhe kërë mas vdekës momit, se mu më vdekës momi me 27-in korek, në 2000... Kjo momi që të kalin? Po, në 2016. A i taku mo? Jo, vish njëherë, atërë mu, të 2 vjetë mu, jo. Edhe masa vdeq? Vdeq mas 2 vjetë, mas që takova. 4 vjetë në aronë rreth kontakte, adin. Pa, 2 vjetë vdeq. Me 27-in i bën 2 vjetë, që vdeq. Edhe tani, isha në qytet, kur nuk e haraj telefonin. Kur njët nuk e haraj telefonin. Ata të kësha shti më mush, për kësha rrumë shti në rrëmë. Atë adaptirin. Edhe dole në qytet, të nejtë me shok, zakonisht në Mitrovicalit dolem shumë herët, pina kafe, dykër shka në punë vetë, apo na qena pja ose të shkëna që punë tjetër, veç më këtu të shpija. Edhe më së këtheva shpi. Dole, diçka me dëshok, aty u pështjela, diçka dhe sa fali vetit kur ato. Dhe në dhe gjysë nuk këtheva. Tha shajtë këthejna, me të në qukë ta, thash, mi e pru bëk, ose me tonë me hongër me ngjez. Edhe lexova, thash, kish vdek. Ku lexova? Ma kështë që mesazh, gjallit tisë. Po mjenë, keq mami ka vdek, edhe s'mële me ke kërë telefon më kërëq. A dishe që u konë smut? E dishe që u konë smut, e disha po nuk të ke kur që e më shumë smut. Gjithë të ke, me pak kam, adin e kam një lej kanceri, është shërusë që apo di joni. Nuk e pranaj ke kur që e shumë smut, nuk dhe ke me mërzit mu dhe nuk dhe ke se dike që shkojni. Unë se kshalon pa shku me po. Me një mënyrë, se dytën, adin se të ksha di në qatë gjendje. Edhe e këshqit blon... Dikush tjetër me të kalëzu s'ka pas. S'ka pas kërkush. Me më kalëzu gjendjen, që fa gjendje është, që s'për smut më kalëzoj edhe vetë.
e kështë qitë vlonë aty, vlo për nonë tash, e kështë qitë në Facebook që vërimi bëhet në ora 2, unë e s'kra shumë se isha orë veç 10, një me cati, edhe Dafinën e kesha të baba e Dafinës ndra jetë veç pak ditë ma përpora. E kja ishë vishtë 8 vetë, isha veç me gjallë të shpja, është me lindin edhe ona. Se duran salon, ona tha se unë ndryshaj shumë, tha qa bëna zme thash, më ka dek nona. Ku gjë më shumë? Veç nona më ka dek. Zesha me po kërkan. Eq. S'kisha me kanë. Kërë me që këtë halë. I thash, gjallë ta bënë tash të me dollë për shpisë. Me mlon vetë, me jekë mollë. Kërqysh më shah, kanë e vetë shah, muna me mri për 4 orë në vërrim. Vesh një copëllëhet që qësë. Ja, s'mën. Se provova ta një, nuk banë. Më mësita shumë edhe për thamë Dafinës që Dafinë, sa këna menet që më interesonë në du më këthuj për sëdi. Nuk më i rritë më. Me qësë se isha po, pjatë të ditë ishin shku 2 vjetë, nuk e isha po dhe në vëqe lepësha më jekë për Kosovës. Nuk vëqë më sheshin, edhe vërrim kush isha, më do ke që për mu për vingjinja. Erdoja për honës, erdë me po, edhe në këtë familje Dafinës me gjeltogjës me tënë. Gjeltë ogjës të me gjeltë dojë se kejtë erdhën me po. Unë e derë nuk qela përshka ka din me bu kështë bum. Po veç erdhën ata, se jo doja e kom haqji dojën. Ta jo tha, në unë e ke pas të kalinë. Kom dur të sytë pisojnë e ki. Ka mojtë 9 ditë, 9 mujtë ditë. Barkë. Edhe ajo e jepë, haqjia e jepë arsyën matë mirën. Edhe ma shtu që kyqë që shumë mas mirë, edhe kejtë erdhën. Tofër me të ka pas kush asohën, po. Nuk mësha me përjet, nuk ishë shtirë. Se kisha mollin. Të kisha post nonë që isha rritë me ta, i shkon vendimi i zotit, të qësoj rrugës një të tanë, pa unë nuk e pranesha. Nuk e pranesha, nuk mësha bilim me mletë njerë, me mi ka të rrgu edhe fotografi që këmë smutë, këmë thonë jo, për du me po të kesh. Veç për du me po të kesh, ko gjithë ma shumë. Edhe u këthim për sëdi. Mas 2 ditë a 3, u paracitën këta për Prishtinës, dojtë këta. Kësha qitën e një postim, jo fotografi. Postim e kësha qitë. Postim Facebook? Facebook. Për ngushlimin e nonës, edhe... A shkruve me emën e me krejtë? Ja, veç e shkruva kështët. Edhe ata me janë e këshën ditë. Pa ata e këshën ditë se një e ofën me i tyjnëve kështë ditë që ka me emën, në edhe kështë ditë. Sta një e hanis me bisedu. Sigurisht se kanë bisedu, po. Që ka dojë si kështë thonë herë. Kjo për jekë shumë për i kam qerit. Thot, kjo s'po më njep shpitë. Apo më thonë diçka, ku ishin këngë të në Prishtinë, pas se me shku në Struk. Thot, a mos nuk më njef shpirë për pa gjallin e vetë. Allah, një të kështë të mos di. S'po di. Ashtë që dhe që aty. Edhe tani rashë në kontakt me këta. Këta edhe më pranumë edhe i pranova, dëtë. Dy palë të pranumë shumë mirë, me qenë se s'kishëm këtë që interesit. Dhe më thonë nisë me vënu kontakt me dojtë. Nisë me vënu kontakt me dojtë, ata që e në gjallë, ose me thmitë të time të qasen ata. Kontaktet janë shumë të mira, me qenë se që e kam po që në kur s'kom posë problem, me i bënë unës problem, edhe mi apisht jetën, sa kone mërtume, me qenë se që e ka vujt vetë dënimin. Dënimi e ka qitë vetë, jo dënim për meje, diçka se kur s'u ka shku me në pratë punë. Sot i kena kontaktet shumë të mira, kontaktuar që sa është e mërshme, me onë Prishtinë në pak kontaktu me dikër nuk vi. Vinë ata Mitrovit, një gjallë i dojës, në sëdim ka nejtë, 2-3 ditë. Me fëmijët e nonës? Me fëmijët e nonës është pak ma problem. Ata e kanë... A, din? Po. Mas 1 vjetë që më desh nona, edhe doja për Gjermani. E kam një dojë në Gjermani, edhe i përgjoj, po edhe i përgjoj kështë temperamenta bashkë, edhe i na këtë lidhna me ta. Me dojë matë malë që është gjallë po me nej. Edhe aj ka vendosë që mi të regu thmive. Edhe e ka vendosë me thonë amanetin e motës vetë. Motër vetë e kështonë amanet, mami e me kalon amanet që kërë vdes mi kalzu thmive. Edhe mi kalzu dojtë. Mi kalzu? Mi kalzu thmive. Edhe që otë pe Gjermani vjen këtu përshim, takohëm në këtë, edhe a i thëtë në zme, thëtë në i kam njëtë amanetin e motës teme, ta një ju qabanin e me veti, problemi ju është, shka një të reganë vlate, motat martu me në për familjet e veta, edhe kontakton ato, si me i modhi, si me morë mas miri, vlo me pa tekst,
për shkak se se ka prit, Dhe më thonë se ka ditë s'ka ditë kur gjë. I ka është e ronë. është e rëndë shumë, Është e ronë me ditë. është shumë e rëndë, e kuptoj edhe citotën e tina, i bie edhe citotë tina, edhe ai se ka letë, me qenë se që mas shtirë të kompozone. Kuptuat ajo. Ajo. Po dhe për ata, për Edhe- njëri masit vdes me, tek masit vdes me ditë, një histori të nonës. Po, edhe ata e kanë pranuar atë mendim, se nuk është, edhe ku e kanë kaldu fotografitë e certifikatën e këti këmbugotën e mja kaldu që mësë me bosë ku çfarë dyshimi, edhe ai kish pas fillim pak dyshim, po kër i kanë thonë që edhe babi jo të din, edhe u shliru këtë, s'ka pas, jo që u shliru, po është realitet. Kjo nuk është punë që jam shqipë. Edhe ka pranu. Ashtët,